Valla mirë, mirë, na knaqt. Ë, po më vjen mirë. Veç speca shtrejt atje, pasha për e mirë. E sa janë në Gjermani? Në Gjermani 260. 260, po s'është këtu, e dina sakt çmimin e specave tash cert? Qa po Wallahi, dje marrim poshtë. si informacion? Mirë. 5 euro poshtë. 5 euro, po, 5 euro, kështu më tha dhe Bleona, po nuk besova mu duk shumë. Jo, jo, unë në treg e ka qitë një ditë në televizion 5 euro. Po, kanë ka 5 qenë euro, ka mirë. qarkullu fotografi. S'pas ka mbet tjetër, veç mu kthy në katun me mbjell naj bashë. Wallahi, Mas- hajde krejt në Gjermani që katër e po në 30, se mirë. Po. e. 4 e gjysmë tha, po, Po, 4 e gjysmë. mirë. Tash, katër, Wallahi, këto dy, pe marrëm 2 euro e gjysë. Me na Ne. pru do speca këne në Kosovë ka të vinë. Këty në Wallahi, herë i pa, kemi kur qua atje. Kemi qua atje. Me të 22-in, me të 22-in veja ne, ja u vida. Zotë Zavrem, unë e fola me Agnesën ko më parë, këty në herë i them unë edhe Agnesa që na për Po. autobusa dhe në veturat juja gjithmonë ka pas speca. Ose Po, turshi, gjithmonë. ose speca kështu me qesë, çfarë po di. Po tash ka ardhur a- koha ju kur vini këtu marrë me speca. Po, dhe interesante, vallahi, Po, edhe që, kthehen. po që ditna. Po kthehen, po kthehen Mos nga na vini fakt. ma çokoladave që speca. Mirë, zotri Sabrim trego.